navasos anglai, bulbul gulu standar qido. Aylamas tut të kellum shëker standar qido. Ulku josh hajirin dhe kor karmen falek në ortegej, har shërori kim bulur bu otlak afhondën qido. Dima, hëgjronëm dhe qik më gejsin fëgonu në olikup. Gjësëm ajlar më fëgon bulgën në fis gjonu pjido. Hëgjër ulim të në të khalimush, mundën sun i gjerdën mine. Ajle gen gjondën gjido, këllëhun që gjondën gjido. Bolse 100.000 gjonëm ol, i hëgjërlik këllëmagal. Jornë më jëndën gjido johut, mine ondën gjido. Vasëll aro parvone, urnëtë dhe ham mano bëldikim. Kalhut e këtër subëh anë, shëmë shëbës tonë dhe në gjido. Bër e jesës i të bulë, irde në vojë jorsës. Bulë masën jorob, i hargjës bëndë sultonë dhe në gjido.